Ta lejohet masturbimi edhe ajo është prej gjunave më të mëdha. Ja, nuk ka gjuna e madhe masturbimi edhe nuk lejohet. As nuk lejohet, ama nuk ka gjuna e madhe si zinaja. Edhe kjo e ndalume, nuk lejohet. Ase si nuk lejohet. Edhe pse ka mundohet njerëzit e debet, njën mujta, njën Se no, nuk lejohet, valla. Ama si të dhe njohë kjo pitja? Ode mës me e banë halal, dhe Ja, ja, nuk lejohet. As njën njohë, as... Ba ka dikur që thotë më sëndëroj, du njën dit, trehen dit. Qive, kur të lejohesh diçka që nuk ka e lejohet, pastaj nuk di si të lejohesh. Ai kuptu, kur ta ndalojsh diçka që nuk e ndalojmë, si më javnu ato ndalesat. Nëse por asha lejesa dhe ndalesa vjen nga Zoti. Ne mund mi misteru mi komentu. Ama në qëfës unë janë isi me leju diçka të rësi, kur? Sa? Duhet me vëndu regull, atë duhet pimentve. Unë e sot e vëndoj një regull, vinë nesa e ose tjara. Tho, qëfar regulla pa lidhe ki? Ajde, regulla tjera. E regulla tjera. Ama ato regulla që ka vëndu Zoti nuk dëshet. Sot e kësaj dite, regullat që janë strikte, halalët dhe haramët, kuran dhe sunet, nuk kam drishtu dhe në ndryshim. Suna, ki i cilë dhe një pyjtë e mës kamerët e. A e ndek, ki? Sos, një lidhje ka një pyjtë e urnojnë. Urnojnë. Njerë i lidhje nësë. Urnojnë.